Besimi Ortodoks, vëllimi 3, shkrimi i shenjtë dhe historia e kishës. Një manual elementar i kishës ortodokse, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, imzot Joan Pelushi. Shenjtëria. Perëndia i dhjatës së vjetër ishte perëndia i shenjtë. Fjala i shenjtë do të thot i ndarë, i ndryshëm, i pangjashëm me gjithçka tjetër që ekziston. Perëndia i shenjtë i dhjatës së vjetër e zbuloi vetveten tek populli i tij i zgjedhur, që ishte i aftë për të shikuar lavdinë e tij. Lavdia e Zotit ishte një shfaqje e veçantë hyjnore e personit dhe e pranisë së Perëndisë. Ajo përbëhej në vizionin e dritës, madhështisë dhe bukurisë, dhe ishte e shoqëruar nga zëri i Zotit dhe nga ëngjëjt e tij të shenjtë. Ajo krijonte tek personat që e shikonin një ndijim të jashtëzakonshëm frike dhe mahnitje, si dhe bindjen e thellë të paqes, mirëqenies dhe gëzimit. Në këtë mënyrë e përjetoi Mojsiu Perëndinë e shenjtë në lavdinë e tij hyjnore në Horeb, malin e Perëndisë, para Pashkës, dhe në shkretë tjirë mbas eksodit nga Egjipti. Dhe engjëlli i Zotit ju shfaq në një flakë zjarri në mes të një ferishteje. Mojsiu vështroi dhe ja, ferishtja po flakërohej nga zjarri, por nuk digjej. Atëherë Mojsiu tha, tani do të zhvendosem për të parë këtë shfaqje madhështore, pse ferishtja nuk po digjet. Zoti vuri re që ai ishte zhvendosur për të parë, dhe Perëndia i thiri nga mesi ferishtes dhe i tha, Mojsi, Mojsi, a ju përgjigj, ja ku jam. Perëndia tha, mos u afro këtu, hiq sandalet nga këmbët, sepse vendi në të cilin ndodhesh është vendi i shenjtë. Pastaj tha edhe këto fjalë, unë jam Perëndia i atit tënd, Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut dhe Perëndia i Jakovit, dhe Mojsiu fsheu fytyrën e tij, sepse kishte frikë të shikonte Perëndin. Atëherë Mojsiu tha, tregom lavdin tënde. Zoti ju përgjigj, unë do të bëj që të kaloj para teje gjithë mirësia ime, dhe do të shpall emrin e Zotit para teje. Do të fal atë që do të fal, dhe do të mëshiroj atë që do të mëshiroj. Dhe tha akoma, ti nuk mund të shikosh fytyrën time, sepse asnjë njeri nuk mund të më shikoj dhe të jetoj. Pastaj Zoti tha, ja një vënd afër meje, ti do të rish mbi shkëmbin dhe ndërsa do të kaloj lavdia ime, unë do të të vë në një të qartë të shkëmbit dhe do të të mbuloj me dorën time, deri sa të kem kaluar. Pastaj do të atërhesh dorën dhe ti do të më shikosh nga kurizi, por fytyra ime nuk mund të shihet. Shkëputur nga Eksodi kapitulli 3 vargjet 2 deri në 6 dhe nga kapitulli 33 vargjet 18 deri në 23. Njerëz të tjerë të zgjedhur të dhjatës së vjetër e përjetuan gjithashtu praninë e shenjtërisë hyjnore dhe të lavdisë së Perëndisë. Abrahami, Isaku, Jakovi, Elia dhe Ezekieli patën përvoja të tilla, ashtu si edhe Isaia, vizioni klasik
i të cilit është bërë një pjesë standarde e lutjes liturgjike të kishës. Në vitin e vdekjes së mbretit Uzia, unë pash Zotin të ulur mbi një front të ngritur dhe të lartë, dhe cepat e mantelit të tij mbushnin tempullin. Mbi të ishin serafimët, se cili prej tyre kishte 6 kra, me 2 mbulonte fytyrën, me 2 të tjerë këmbët dhe me 2 fluturonte. Njëri bërtiste tjetri dhe i thoshte, I shenjt është Zoti ushtrive. Tër toka është plot me lavdin e ti. Shtalkat e portës u tronditën nga zëria ti që bërtiste, ndërsa tempulli po mbushej me ty. Atëherë unë thash, i mjeri unë, unë jam i humbur, sepse jam një njeri me buzë të papastra dhe banoj në mes të një populli me buzë të papastra. Me gjitha të, sytë mi kanë parë mbretin Zotin e ushtrive. Atëherë një nga serafimët fluturoi drejt meje duke mbajtur në dorë një urë zjarri që kishte marrë me mash nga altari. Me të ai preku gojën time dhe tha, ja, kjo preku buzët e tua, pa udhësia jote hiqet dhe mëkati yt shlyhet. Pastaj dëgjova zërin e Zotit që thoshte, këtë dërgoj dhe kush do të shkoj për ne? Unë u përgjigja, ja ku jam, dërgom mua. Shkëputur nga Isaia, kapitulli 6, vargjet 1-8. Psalmet gjithashtu këndojnë shindërin e Perëndis dhe shpallin se i gjithë krijimi flet për lavdin e Perëndis. Mësimi kryesor i dhjatës së vjetër dhe themeli i të gjithë jetës së saj është se populli i Perëndis do të marë pjesë në shindërin e ti. Ky ishte qëllimi i tër ligjit të Mojsiut dhe i urdhërimeve për moralin dhe adhurimin. Sepse unë jam Zoti Perëndia juaj, shenjtërohuni pra dhe jini të shenjtë, sepse unë jam i shenjtë. Mos u fëllishni me asnjë prej këtyre kafshëve që svariten mbi tokë, sepse unë jam Zoti që ju bëri të dilni nga vendi i Egjiptit, për të qenë Perëndia juaj. Jini pra të shenjtë, sepse unë jam i shenjtë. Shkëputur nga Levitiku, kapitulli 11, vargjet 44-45. Populli duhet të bëhe i shenjtë dhe të fitonte diturinë dhe shenjtërinë e Perëndis nëpërmjet shërbimit dhe adhurimit të tyre ndaj atij. Të gjitha shkrimet e dhjatës së vjetër, të ashtu quajtura të diturisë dhe gjithë mësimet e profetëve dhe të psalmeve janë përqendruar rreth këtij fakti themelor. Populli i Perëndis duhet të fitojë dhe të shprehë shenjtërinë, diturinë, lavdin dhe drejtësinë e Perëndis vet. Ky dhe asgjë tjetër është kuptimi dhe qëllimi i jetës së njeriu, i krijuar dhe i udhëhequr nga Perëndia. Përsosmëria përfundimtare e qëllimit të Perëndis për njeriu është përmbushur në Krishtin. Vetëm ai është përmbushja e ligjit dhe profetëve. Vetëm ai është shenjti i Perëndis. Vetëm ai është përsosmërisht i drejtë dhe të rësisht pa mëkatë.
Kështu i fletëshëm Pietri, popullit për Isuin, mbas ngjarjes së rrushajëve. Perëndia i Abrahamit, Isakut dhe Jakovit, perëndia i jetërve tan, e ka përluftuar birin e ti, Isuin, të cilin ju ja dorësuat Pilatit dhe mohuat për para ti, me gjithë se ai kishte vendosur ta lironte. Por ju e mohuat të shenjtin, të drejtin, dhe kërkuat që t'ju jepet një vrasës dhe vrat princin e jetës, që perëndia i ka ngjallur prej së vdekuri dhe për të cilin ne jemi dëshmitar. Shkëputur nga veprat e apostujve, kapitulli 3, vargjet 13 deri në 15. Apostull Pavli thot po të njëjtën gjë si mësimi i Pietrit, duke ju referuar Krishtit, jo vetëm si i shenjt, i drejt dhe i ditur, por ai vetë si shenjtëria, drejtësia dhe dituria e vetë Perëndis në trup njerëzor. Sepse judejnët kërkojnë një shenjë dhe grekët kërkojnë dituri, por ne predikojmë Krishtin të kryqëzuarin, skandal për judejnët dhe marrëzi për grekët, kurse për ata që janë të thirrur, qofshin judejnë ose grek, predikojmë Krishtin, fuqia e Perëndis dhe dituria e Perëndis. Por prej ti ju jeni në Krishtin Isu, i cili nga Perëndia u bë për ne dituri, drejtësi, shenjtërim dhe shpengim, që sikur se është shkruar, ai që mburret, le të mburret në Zotin. Shkëputur nga letra e parë drejtuar Korinthianëve, kapitulli 1, vargjet 22 deri në 24 dhe 30-31. Lavdia e Perëndis është zbuluar në personin e Krishtit. Kjo është dëshmia e vazhdueshme e apostujve, të cilët e panë mbretërinë e Perëndis të vinte me fuqi në malin e shpërfytyrimit. Dhe fjala u bë mish dhe banoi ndër ne, dhe ne soditëm lavdinë e tij, si lavdia e të vetëm lindurit prej Atit, plot hir e të vërtet. Shkëputur nga Ungjilli sipas Joanit, kapitulli 1, vargu 14. Në dhe me anë të Krishtit, në përmjet shpirtit të shenjt, të gjithë njerësit mund të marrin pjesë në lavdinë e Perëndis dhe të bëhen pjesëmarës në vetë shenjtërinë e Perëndis. Duke qënë se fuqia e ti hynore në dhuroj të gjitha gjërat që i takojnë njetës dhe perëndishmëris, me anë të njojës së ati që në thiri me lavdin dhe vyrtytin e vetë, me anë të cilave, në udhëruan premtimet e çmueshme dhe shumë të mëdha që në përmjet tyre të bëheni pjestar të natyres hynore, duke i shpëtuar prishjes që është në botë për shkak të lakmis. Shkëputur nga letra e dytë e Apostull Pietrit, kapitulli 1, vargjet 1 dhe 2. Pjesëmarrja e njerëzve në natyren e Perëndis tashmë fillon në kishën e Krishtit, fruti final i historisë së shpëtimit të dhjatës së vjetër. Në kishë, mbretëria e Perëndis është e pranishme, që është drejtësi, paqe dhe gëzim në shpirtin e shenjt. Në kishën e Krishtit tashmë fillon ai lavdërim i përhershëm i Perëndis së shenjt, që ekziston tani në qiejt dhe do të mbush të gjithë krijimin, kur Krishti do të vijë me lavdinë e mbretërisë së tij në fund të kohërave. I shenjt është Zoti Perëndi i plot fuqishmi, që ishte, që është dhe që do të vi. Shkëputur nga Zbulesa, kapitulli 4, vargu 7. Dhe më tha, këto fjalë janë besnike dhe të vërteta, dhe Zoti Perëndi i profetëve, të shenjt, dërgoj engjëllin e ti për të treguar shërbëtorve të ti gjërat që duhet të ndodhin për së shpejti. Ja, unë vi shpejt, luma i që i ruan fjalët e profecisë së këti libri. Shkëputur nga Spulesa, kapitulli 22, vargjet 6 dhe 7. Kush është i padrejt, le të vazhdoj të jetë i padrejt. Kush është i ndyrë, le të vazhdoj të jetë i ndyrë. Kush është i drejt, le të vazhdoj të praktikoj drejtësinë. Dhe kush është i shenjt, le të vazhdoj të shenjtërohet. Dhe ja, unë vi shpejt dhe shpërblimi im është me mua,
për t'i dhënë gjithë secilit sipas veprave që ai ka bërë. Unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi, i pari dhe i fundit. Lum ata që i kryejnë urdhërimet e ti, që të kenë të drejtën për trurin e jetës dhe për të hyrë në portat e qytetit. Jashtë janë qendë, magjistarët, kurvarët, vrasësit, idhujtarët dhe kushdo dhe zbaton gënjeshtrën. Unë, Isui, dërgova ëngjëllin tim për t'ju dëshmuar për këto gjëra në përkisha. Unë jam rënja dhe pasardhja e Davidit, ylli i ndritshëm i mëngjesit. Ai që dëshmon për këto gjëra thot, po, unë vi shpejt, amin. Po, eja Isu, hiri i Zotit Isu Krisht, qoft me ju të gjithë, amin. Shkëputur nga zbulesa kapitulli 22, vargjet 11 deri në 16 dhe vargjet 20-21. Dëgjuat, Besimi Ortodoks, vëllimi 3, Shkrimi i shenjtë dhe historia e kishës, një manual elementar i kishës ortodokse shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko dhe përkthyer nga mitropoliti i Korçës Imzot Johan Pelushi. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.